Në mbledhjen e rregullt të Komitetit për Politikë dhe Financa të mbajtur sot, është dënditje shire që në seancën e radhës të kuvendit të debatohet edhe curia financiare për periudhën e parë tremujore të këtij viti. Në këtë rast të parë detyrisë së financave Sebahata Ajeti Sadiku ka thënë se gjatë tremujorit të parë curia e hyrave dhe shpenzimeve ka qenë mirë. Ajo madje ka dhënë edhe shifra në përqindje se sa kanë qenë të hyrat e shpenzimet, të sa ka shtuar se situata e krijuar me pandeminë e ka pasur ndikimin në këtë ecuri. Në periudhës janar-mars 2020, gjithsej janë inkasuar mitet në të hyrat vetanake në vlerë prej 905.387 euro e 40 cent. Ndërkaqë kjo vlerë po të vëhet në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, vërejë se ka një rënje prej 28%. Mirpo, kjo ka ndodhur për shkak se të gjithë e dim këtë kohë të pandemisë që është shkaktuar kohët e fundit. Dhe të hyrat kryesore janë realizuar në muajin janar dhe shkurt. Ndërkaqë nga muaji i mars do të ka filluar rënja e realizimit të hyrave. Mirë po, besojmë që në muajt në vijem, në kalimin e kësaj gjendje, do të angazhohemi më tepër për të realizuar të hyrat apo për të arritur planin të cilin e kemi në bazë të buxhetit, varësisht duke i respektuar masat të cilat do t'i vendosë qeveria. Ndërkësh të shpenzimet bugjetore për vitin, periuda janar-mars për vitin 2020, po ashtu karakterizohet me një shpenzim të ullë të bugjetit, pra dheri me 31 mars 2019, bugjeti i vitit 2020 nga fundet dhe dëmure gram qeveritar të hyrat vetanake dhe të hyrat nga dënatur i sejnë dhe qedhë në drejtorit e arsimit, është shpenzuar në vlirë për 6.068.129,26 €. Ndërkësh, apo po të avrim, po të vëmë në përqindje, dhe të të është 18.13 e bugjetit total të shpenzuar në këtë periud. Kurse prej gjondit qeveritar, mitet të shpenzuar janë 5.798.046,60 €. Mitet të shpenzuar nga të hyrat vetanake të realizuar janë 247.057,82 €. Granti i donaturës të brendshëm janë 22.125 €, si dhe mirët të shpenzuar nga donaturës i dhe qildrën janë gjithsej 899,84 €. Gjatë debatit pati dallime sa i përket kësaj ecurie, Imri Hashani nga LDK tha se pandemia ka pasur ndikimin, por jo në masën që po prezentohet në këtë raport. Ai madje këtë ecurie ka krahasuar me atë të vitit të kaluar, me çfarë ka vënë në dukje se vrejë dallim i madh. Nga kjo raport që ne ka dhënë drejtoresha shifra që nuk janë mirë, nuk jemi të kënaqur me këtë realizim, edhe pse drejtoresha përmend pandeminë, ne e dimë që pandemia ka ndikuar me siguri pak në këtë, po rastet e parë ne e dimë me pandeminë në komunën tonë kemi pasur qysh mundi në prep, dhe në privat, raporti është për 3 mujore në parë, janë ashtë mars. Unë po thamë që nuk ka ndikuar ashtë në pandemia, po ka shumë për në përshamën, nëse morëm edhe me të rasu me vitin 2019, edhe me të rasu me milionin që kanë bo planifikimin për të hyra vetanake për këtë tremujor, jemi shumë kusht me të hyra vetanake. Nëse gjojmë lojtë të hyra, që kemi 13 lojtë të hyra për shemë drejtorejt, në të gjitha lojtë të hyra kemi shumë rëmje, për shemë, mos të për keni para vetës raport, nësë vi keni po mos të morë kërë sot shumë këtë mundjeni, në gjitha kategorit, edhe si pas planifikimit të hyrave, edhe si pas krasimit me vitin 2019, jemi shumë kërë. Duke u ndërlidhur me këtë pikë, dha janë merrin nga PDK, ka thënë se nga raporti shihet një trend pozitiv të hyrave dhe shpenzimeve, madje ka dhënë statistika për 3 muaj, duke thënë se rënja vrejet vetëm në pjesën e dytë të marsit, kur edhe ka nisë zbatuari masa e qeverisë në luftë kundër pandemisë me COVID-19. Dhe dimë gjithë që për të dhe 13 marsit ka qenë masa që edhe janë lidhë edhe me stafin që ka qenë prezent për mund, po edhe me qytetarë dhe ka qenë koha e kur është ndalun levizja, prandaj edhe nga raporti që kemi 3 mujor, shami nëse shikojmë të foqe të rektu të hyrat nga tatimin e prod, e shohemi që në muajin janar, shami janë realizu 16.27% më shumë të hyra se sa në vitin 2009. Në muajin shkurt kemi 33.68% më shumë realizim të hyra për vitin 2020 në raport në vitin 2019, dërsa në muajin mars kemi pastaj zbritje cila vjen si pasurin masa cila vjen të ndërës. Pra, do të thotë, efekti pandemisë vrejet vetëm gjatë në muajit mars, edhe të hyrat në përgjësi, do të kemi për vitin 2020 janë dikon 905.357,40 € të hyrat të realizimë. Pra ndaj, do të efekti që në kalon pandemia është vrejet vetëm gjatë në muajit mars. Në debatë është thënë se masat e qeverisë së Kosovës e kanë pasur efektin e ecurisë financiare, madje drejtoresha e financave ka thënë se gjatë muajit mars ka pasur një trend minimal sidomos të hyrave vetanake.
Kemi punuar në komunë, do të thëtë, me staf esencial. Automatikisht edhe kërkizat e qytetarëve kanë rënë, ashtu edhe shërbimet dhe si rrjedhuri e kësaj kanë vënuar edhe në pagesat të cilat i kanë pasur obligim ndaj komunës. Dhe do të thotë pikërisht për këtë ne kemi një rënje prej 28%, që do të thotë është periudha prej 13 mars deri në fund të muajit mars, nuk është problem dhe përfundet mund të vasi dhe në kuvend të hyrat për çdo muaj. Në këtë mbledhje të Komitetit për Politikë dhe Financa u vendosën në seancën e rastë të kuvendit të debatohet edhe raporti i punës së qeverisë lokale për vitin 2019, si dhe u vendosë që kuvendit i kalojnë edhe dy propozime për shpallje të interesit të përgjithshëm. Seanca e radhës së rregullt për këtë vit pritet të mbahet të premten.